Skander Beg, Kamber Orkestra në ndretimin e maestros Paçalin Pavaci rezervoi një mbrëmje elitare muzikore në oborrin e banesës Osukuka në qytetin e Shkodrës. Të rinj të Rock Academy, ideja klasike të ardhur nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Italia u bën bashkë për dhënë mesazhe shpresë përmes muzikës së tyre. Drejtuesi i degës klasike Paçalin Pavaci thotë se në muzikën shqiptare kemi shumë valle në çdo tredh. Bëhet shumë çifi që shoh kaq shumë njerëz në këto kushte, se nuk është absolutisht e lehtë. Ne jena këtu, mi ulluru një orë të këndshme me një program të dedikume valeve. Kam zgjall këtë program, kjo është viti tretë, edhe gjdo vit kam menu me pas një loj tematiket. Këtë vit, me qenë se kushtet janë tila, ja kam dediku valeve. Dë valeve që janë nga 1500 dherë në ditet e sotme. Ne në muzikën shqiptare kena shumë vale. Gjdo, se faleminderës zotit, na kena një folklor kaqë shumë të larmishëm, dhe kena shumë vale gjdo trev, gjdo rajon i Shqipnis, po jo vetëm i Shqipnis, ka valet nëryshme. Po me qenë se kompozitorët nuk kanë menu shumë, unë bajvëretje i fjetë vogël, s'kanë menu shumë për me shkru, atëherë unë kam marrë një diçka, një suitë vogël, na du të luim dy kohët një suitë vogël të John Simoni, John Simoni ka kanë një profesori jemi. Aktivitetet organizohen nga Shoqata Kulturore Rokjaka i financuar nga Bashkia e Shkodrës në kuadrin e programit Reload me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës dhe të filmuar dhe plot nga Televizioni Rzafa.